55 polësh, ekran si për TV, ashtu dhe për gaming me deri 144 Hz dhe me super teknologjinë mini LED. Këto janë tre karakteristikat që ka televizori i ri TCL, plus vjen me një super çmim. Me teknologjinë mini LED, miliona drita shumë të vogla ndizen ose fiken sakt sipas ekranit, duke dhënë ngjyra edhe më të pasura, të zeza edhe më të thella dhe pamje të qarta edhe në dhoma ku drita është shumë e ulët. Ideale për filma, sporte dhe për gaming. Nga ana tjetër, audio nga Onkyo sjell dialogje të qarta në filma dhe bas të këndshëm për ndeshje dhe lojra. Dhe nëse do edhe më shumë zë, lidhet lehtësisht me një soundbar. Smart? Pa tjetër që po. Me Google TV të inkorporuar, ti ke YouTube, Netflix dhe pa fund aplikacione, të gjitha të komandueshme me një telekomandë. Çfarë mund themi pastaj për dizajnin? Me këto korniza kaq të holla duket bukur edhe kur është i fikur. Pra, nëse kërkon një televizor 55 polësh që bën të gjitha, TV, filma dhe gaming, ky është i duhuri. Hajde në Neptun edhe shikoje nga afër.